Ndërsa receta e dytë do të gatuajmë në Tigran, çepët e njoha, megjithëse është destina tashi, oh, me çikgjathe, do t'i skuqim me çikmi. Le mund të themi që krijohet si punë beshameli. Atë do të tresim çikgjalp, hedhim pjesën jeshile të çepëve. Do t'i lëmë të skuqet pak dhe do të shtojmë miellin. E hodhëm miellin përsëri. Shikoj, pra unë e skuqja miellin këtu. Po. Pa. Dhe do shtoj dal nga dal, do shtoj edhe qumshin. Edhe qumshin. Pa. Neve do edhim për kri pipere dhe qik nga kjus peci kush plus. Erzat, pra? Unë do të ashtoj këtë djafin. Shtoj edhe djafin edhe e lëm që të shkrip.